Por këtu nuk pyetet për asgjë përveç pasurimin e tyre. Qytetarët janë burgosur me vendim gjykate 3400 për kate, për shtesa, për garde, për kotece, po oligarku Salilari çfarë psoi për pallatin? A e dini ju? Mori dje 8 milion euro tjera tender direkt nga Edi Rama. Si shpërblim për pallatin pa leje që ndërtoi. Ky është një diskriminim i jashtë çdo lloj standardi i qytetarëve. Ndërton pallat. 10-4 pa leje dhe të nesër shpërblehet. Po pse? Sepse ai çon baulit me euro aty. Sepse ai dhe pallatin i ndan me te. Po lodhe duke vjedh nga mjezi gjerë darkë.